Në prak të Kongresit të Shqoqatës e të Verberve të Shqipëris, një grup nga dega kësaj Shqoqatën e Durës ka bërë publike disa kontradita të administrimit nga kryesia zedhur dhe presidenti saj. Ata i kanë kërkuar logari publikisht presidentit të Shqoqatës e të Verberve se përse shkarkuar kryetari degës Shqoqatës. Në lidhe me këtë, një nga antarë të Shqoqatës e të Verberve, Saimir Farici, thotë. Si antarë i Shqoqatës e të Verberve, ne kemi kërkuar nga presidenca që të japi një informacion për shkarkimin e krytarit tonë, zotit Jonus Meta, dhe nuk kemi një informacion. Kishë i menduar që sot ata do të najemni një këta informacion edhe pastaj të ne mund të mernim masa për zëvencimin e krytarit, por kjo nuk ndodhi. Grupi antarëve të saj shëqate ka protestuar dhe për mosbatim të statutit në zjedhën e delegatve dhe kërkojnë që kongresit të nëshoj statutin, pas indjen të diskriminuar, sepse si pas tyre, shëqate të verbër është shkëthyre në organizatë private. Ne duham përmes kongresit të ndryshojmë të gjithë statutin e të verbëre, që ky statut i ka dhonë një autoritet jash zakon shumë presidenti, duke e bërë ata si një pronar të kësaj shëqate, jo si një president funksional, edhe të gjitha vendimvarjet meren për i ti. Farriqi ka theksuar se statuti sotën favorizon spekulime nga kryesia egzistuese.